Që të tregoj dokumentacionin për të dy, do më thonë, qenat, 300 në nëmatin o 300 në nëmatin. Sa të mundë të ketë për të të një në nërë më të vendje për të punë, i gjithë se këmë vëhune, asë qëmë një gjallë një mërojë atë një shtërojë. Ky një shtetë, i një gazetarë, një kur duhë, në të të me vëhune, një këtë e ka vëhune tira kërë. Dokumë të vëhune më arë Absolutamente. Ok. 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 Ok.